بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Të gjitha falëndërimet i takojnë Allahut të madhruar, ai është i vetmi i denjë dhe meritor për të qenë lavdruar dhe adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin dhe të zgjedhurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Mirë se takojmë edhe kësaj radhe me temën koncepte kuranore. Sonte me lejen e Allahut fuqiplot kemi rastin edhe mundësin që të shoqërohemi me konceptin kuranor për drejtsin, ose konceptin kuranor të drejtsis. Çka është drejtsia sipas Kuranit, edhe pse është e rëndësishme drejtsia në jetën e njeriut, por edhe në ekzistencën përgjithësi. Në vërtet, sonte do të bëjmë vetëm një hymje të e pas parasysh se një temë kaq e madhe dhe kaq e rëndësishme nuk është e lehtë që të trajtohet në minuta të kufizuar, të e pas parasysh vlerën, kuptimin edhe refleksionet e mëdha të drejtësisë në jetën e njeriu. Po e filloj me një ajet me të cilin edhe do të përfundojmë inshallah takimin e sonte. Allahu Azza wa Jalla në surën Al-Ahzab në ajetin 72 përmend një gjë interesante të jetës së njeriu, të thot: inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ne ja kemi paraqit emanetin qijeve, tokës dhe bjeshkëve. Ato refuzuan ta pranojnë ose ta bartin emanetin nga se kishin frikë prej këtij emaneti, ndërsa e pranoi ose e barti njeriu. Këtë kjo pjesë e ajetit nuk është tema jonë, po është pjesa e fundit e ajetit që fletë për njeriu. Me gjithate, për mos me mbet mangu, do të me thonë se kjo emanet për cilin Allahu i madhruar po fletë, sigurisht është imani, edhe është islami, edhe është bindja e nënshtrimi ndaj Allahut fuqiplot. Dhe dietarët kur e kanë trajtuar këtë ajet, gjithsesi kanë dhënë sqarime të lloj-llojshme, por në përgjithësi të gjitha i shërbejnë të njëjtës gjë. Wa hamalaha al-insan, pra kjo emanet qenë ka aq i rëndë dhe aq me peshë sa që qijet e toka e bjeshkët me gjithë atë që na duket, me gjithë forcën dhe fuqinë që kanë, forcën rezistuese, kanë refuzuar me e bardhë për shkak të frikës që kanë pas, ndërsa njeriu e ka bardhë. Dhe këtu përfundon kjo çka patëm me thonë për kuptimin e kësaj pjese, dhe fillojmë me atë që na intereson e që lidhet me drejtsinë. Allahu thot në përfundim të këtij ajetit: innahu kana zaluman jahula. Njeriu është vërtet shumë zullumqar edhe shumë ignorant. Që kjo është një përshkrim interesant i njeriut. A është njeriu i këtill në të vërtet, apo mund të jetë i këtill në të vërtet, apo realisht ka një pjesë të madhe edhe të ignorancës, edhe të padrejtësisë dhe zullumit në qenjen e njeriut, e shmangja prej të cilave është realisht lufta e njeriut në këtë botë. Dhe ne e vrejmë se njeriu, krijesa që është epiqendër e gjithë ekzistencës, krijesa ma e ngritun e Allahut fuqiplot, din me konë ma e mira edhe për çta Allahu e ka kriju. Allahu njeriu e ka kriju për me konë krijesa ma e mirë, mirë po njëkosisht din me qenë edhe krijesa më çrregulluese dhe më shkatërruese në tokë. Për çfarë arsye? Për arsye se nuk e ka tejkalu atë gjendjen fillestare për cilën Allahu i madhruar po thot: innahu kana dhaluman jahula, ai din me konë shumë zullumqar
edhe din me konë shumë ignorant. Kur bëhet njëri zullumqar, atëherë kur nuk e pason drejtsin, se drejtsia dhe zullume, ose drejtsia dhe padrejtsia janë dy gjonat që qëndrojnë karshin njona tjetras, edhe realisht shumë gjonat në këtë dunjo janë në dysi, edhe me njoft njonën, me automatizëm e njët tjetrën, përshkak se ajo është e kundërta e saj. Drita edhe errësira, bon me e ditë çka është drita, edhe me automatizëm e din se e kundërta e saj është errësira, e mira dhe e keqja, e bardha dhe e zeza, drejtësia dhe padrejtësia. E tash, njeriu bëhet i padrejt atëherë kur nuk u përmbahet kritereve, nuk i përmbahet asaj që është e mirë, por realisht ec edhe vepron shthurun, pa kritere, pa regula, pa udhëzim. Mashtrohet duke thonë, unë du t'jem i lirë edhe du jetën time ta jetoj edhe ta organizoj pa kufizimet caktume. Dhe në të vërtet, nuk mundet njëri me jetu pa kufizime. Ashtu si kur nuk mundet me jetu pa robrim. Ashtu si nuk mundet njëri në esencë me konë ateist. Me thonë, po e mohoj Zotin. Ti e mohon Zotin e vërtet, po një Zot ki me e zgjedh ose spaku, ki me e shpall vetën Zot. Edhe e vrejmë sot, subhanallah, ata promotorët e ateizmit, sot realisht, edhe pse pretendimet e tyre janë se nas njohim fe, e vrejnë se ata me çdo kusht po mundohen që atë qëndrimin e tyre me e shëndrun fe. Edhe e vrejnë pej paraqitjeve, e vrejnë pej tendencave për me argumentu e kështu me radhë. Qështu është njeriu? Pretendon, thotë, unë du me jetu i lirë. Qysh i lirë, zdu kufizime, zdu farze, zdu halale, harame, kësisa, në du me jetu qysh të më ka qefi, qëtu lindë pa drejtësia, edhe pse edhe kjo mënyre jetesës është si mbas disa regullave. Për shambull, njerëzit kanë orar të punës, orar javor të punës, punojnë 5 ditë një javë, e shfrytëzojnë fundjavën për me bo qefë. Ata thojnë, dojmë me u relaksu, dojmë me u shfrenu. Realisht edhe ajo është një farë, e ka një farë orari. Pse? Pse nuk dalin ditën me boqef, po dalin mramje. Përshkak se ka orar caktun për atë punë. E ka caktu dikush orarin edhe pse është i pashpallën. Me një fjallë, nuk ka një jetën e njëri ju dishka me thonë, ja, valla, unë po du me jetu pa kufizime, e pa mundën është. Po du me jetu jashtë robrisë, zdu me i robru kërkujt, e pa mundën është. Ose ki me i robru Zotit gjithësis, ose ki me i robru dikuj tjetër që se meriton, a Zotit gjithësis e meriton. Edhe nëse njeri ju i robron Zotit gjithësis, atër është i lirë prej atyne robrive të rajshme edhe jo meritore. Nëse refuzon me i robru Zotit gjithësis, Allahot fuqiplot, atër ka me i robru dishkajt që si avlen edhe vërtet ka me e këthy vetën atë që ka thonë Allah i madhruar esfele se afilin, kur fletë për njeri, unë thëtë e kemi kriju në konstruktin edhe në formimin më të bukur, por pastaj e kemi këthy edhe në deregjën më të ullët. Tash njeri është ta i cili zgjedh, pra jeta e ti edhe ta rritunat e ti a filojnë prej esfele se afilin derin aksën e takuim, ose prej një krijes e shkatrimtare në tokë edhe të padrejt edhe ignorante, deri të një krijes e cila mundet me qenë shumë i dashur i Allahut fuqiplot, për çka Allahu pastaj edhe armiqëson edhe pajtohet. Do thonë njeriu çështu mundet me konë. Mundet me konë shumë i urejton të ka Allahu, pa kur farë vlere, por mundet me konë edhe i atil që Allahu për hirt njeriu me bo pun shumë të mëdhaja që nështë ta janë edhe përjashtime nga rjedhat normale tjetës së përditshme. Qka është drejtësia? Drejtësia është korektësi. Drejtësia është balansë. Njeriu nuk banë me një fjalë, nëse donë me e kuptu qka është drejtësia, po flasim për drejtësin si koncept Kur'anit, s'kem nevoj me shku në fakultet juridikë, për me e marrë vesh qka është drejtësia. S'kem nevoj me viju kurse, e me ledzu libra, e me ledzu vëllimet ndryshme, për shkak se shumë thjesht është balansimi i jetës tone, balansimi i mendjes tone, balansimi i dëshirave tua, realisht ta mundëson ty me e jetësu edhe me e përjetu drejtësin.
edhe drejtësia pastaj siguron mirëqenje të zemrës edhe të shpirtit. E bën zemrën edhe shpirtin të shnosh. Ndërsa e kundërta e kësaj padrejtësia e prish edhe zemrën edhe shpirtin, edhe kjo pastaj gjithsesi rezulton me ose me mirëqenjen e jetës njeriut në përgjithësi ose me prishjen e jetës njeriut në përgjithësi. Besoj se toni e keni parasysh atë thonjen e gjithë një orë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ku thotë në trupin e njeriut ekziston një copë mishi, e cila nëse është mirë i tër trupit do të jetë mirë, edhe e cila nëse prishet i tër trupi prishet, ajo është zemra. Nuk është për qëllim të ajo ana fizike e asaj që quhet zemër, e cila shërben për me pompu edhe me e qarkullu gjakun në trupin e njeriut. Po flitet të për një zemër e cila ka një dimenzion tjetër, një dimenzion ma shpirtëror, një dimenzion ose një realitet për cilit burojnë edhe të mirat edhe të këqia. Do thonë, nëse shpirti i thonë dikuj zemër bardh, kërkush se ka mja qelë kështu me e këshyrë, kërkush se ka zemërën e bardh, as do të me pas të bardh, as të zezë, zemëra është e kuqe. Mirë po, i thonë zemër bardh për shkak të virtyteve që ka, edhe i thonë e pas ka zemërën e zezë prapë për shkak të veseve edhe të këqiave që i ka. E drejtësia edhe korektësia, a i balansi në mes dëshirave eventuale, andjeve, pasioneve, epshit, hamendjes, që njëriju natyrshëm i ka sprovë, është në sprovë të vazhdueshme me to, edhe në mes atyne, gjitha atyne kërkesave dhe urdhëresave që i ka prej Allahut fuqiplot, me mujtë njëri me organizun mes qëtyne jetën e vetë, atër që aty arrihet a i balansi ma i madhë në jetën e njëriut. Gjdo deformim, ose gjdo te i kalim, ose gjdo ecja aty ku nuk duhet, e qëtë njerion jashtë e zhvendos prej rrugës drejt. Edhe e ban atë e qëtë prej sistemit drejtsis, e ban të pa drejt. Gjdo gjuna që njeri e ban, edhe gjdo shkelje që e ban, ban pa drejtsi. Kujna i ban pa drejtsi? Varët prej lojët gjunahet. Nëse vjedh, i ban pa drejtsi ati cilin e ka dëmtu materialisht. Nëse vret, i bën pa drejtësi ati cilit ja ka shu jetën, nëse, qka do që të banë? Mirë përshëtërohet pyetja, a thua, a veç atyni i bën pa drejtësi? Jo, mas pari i bën pa drejtësi vetës vetë. Çdo gjuna që njëri e bën, viktima kryesore, edhe ai që pëson mas te përmi, është vetvetja. Sikur edhe çdo të mirë që e bën, pavarësisht pse po e zëm jep sadaka, e bën një bamirësi të skajshme, thot du me ndihmu dikujt për shërim, ose mi ala një bërgjë, ose mi a regullu shtëpinë, ose me e bo këto, bamirësi e madhe. Mirë po kush jashe hajrin, saj bamirësi e mas shumëte. Jo a i përfituse, a i është i fundit. I pari jetë ti që po e bën këtë mirë. Ashtu edhe të keqen kër e bën njeriu, i pari që jashe shërin asaj, është vetvetja. Për këtë arsye, njeriu kër e kuptan pozicionin e vetë, edhe rolin e vetë në këtë jetë, edhe e kupton pozicionin e vetë në raport me udhëzimin e Allahut fuqiplot, se këtë që tu është problemi. Problemi është sa njeriu pranon me zgjedhjen, me dëshiren e vetë, me u orientu edhe me u udhëzu me udhëzimet e Zotit edhe mësimet e Zotit, të e pas parasysh një kosisht se qatë mësime janë matë mirat, qatë mësime janë matë përshtatshmet, matë dobishmet, për çfarë arsye? Për arsye se vinë prej gjithdijshmit, që është Allahu fuqiplot. Vinë prej gjithëmshirshmit, që na vetës nuk ja dojmë të mirën, qysh na e donë Allahu të mirën. Prindi, fëmis, nuk ja donë të mirën, që ja donë Allahu robit vetë të mirën. A ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo e shihni atë nën, e cila e gjithë foshnjën e vetë pasi i patë humbë, edhe me shumë dashuri, me shumë dhe mëshuri e ka shti në gji, e po e përqafon, e po e puth, e po e përgdhel, thot Allahu gëzohet ma shumë se që kjo nën kur robi i ti kthehet prej rrugës keqe në rrugë të mirë. Paramendo, Allahu që s'përfiton kurgjo, hish kurgjo s'ka nevoja i për neve, me gjitha te gëzohet, pse gëzohet, vesh pse ja dënë të mirën e robit vetë. Madje nuk hidhërohet, nuk man i dhënim Allahu me robin e vetë edhe pse ka po një morit zezash. 100 njerëz i ka vra a i erife, edhe Allahu është i dhënu për se cilën vej për mirë, po me këthimin e ti
e ka amnestu prej ati i dhënime dhe e ka pranu këthimin e ti. E tash këtë qëto udhëzime vinë prej Zotit i cili është i këtil. Për balë qëtyne udhëzimeve qëndrojnë ato dëshirat tua. Ti si njeri thu valla ku mu qu tash në 5 e gjys ose minus 5 temperatura mu qu me elon shtratin e ngrat, mu qu me mora abdes edhe me e falë sabajn ose me shku në gjami me e falë sabajn. Për një mend, kënej Allahut ka thirë e salatu khairun minen nëvë, kënej ti thu valla në zetë qysh me u qu tash cilën me ngu. Dije se ajtë që të ka thirë qohu edhe le shtratin e ngrat edhe me rabdes me ujtë ftoft po që nevoja, ajo është ma mirë për ty. Edhe këto vesh kure përjeton njeri e vrenë se sa mirë është. Se qo është në saba ose qo është paradite ma mirë me thonë, saba unë se ke falë, do këtë që kitë dunjaja e në kundërteje, do këtë që kitë dunjaja të kanë fajë. As nona s'do këtë e mirë, as baba s'do këtë i mirë, as gruja s'do këtë e mirë, as familjarë që i kima ta afërmit, e ndoshta në situatat caktumi jenë gjendje me edhon jetën për ta, tonë do këtë që jenë kunder teje. Pse? Për arsye se një urdhën të Allahot nuk e ke respektu, a qaj urdhën është i rëndësishëm për arsye se qaj namazi sabahot të disponon edhe të regullon ditën. E fillon ditën për smari, ta një gjithë shkafi ka lezet. E fillon për smrapshti, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, qohet khabithën nefsi keslan, qohet i pa disponum edhe dëmbel, për tacë. Pse se ka falë, nuk i është përgjigj, nuk e ka respektu udhëzimin a Allahut fuqiplot. E qështu, masa një munu me i krasu, kritë senet që Allahu i kërkon edhe i pret prej neve. Kush është përfitusi edhe kush është humsi, kush është kryesi i veprimit edhe kush është pasoja, vetvetja. Pra njeriu kur bën punë të mirë, është i drejtë, por edhe është njëkohësisht përfituesi i drejtësisë. Kur bën punë të keqe, është zullumçar, edhe njëkohësisht është viktimë. Pse? Për arsye se kur njeriu e vret njeriu pa faj, ky është zullumçar. Po ky a thua është viktimë? Ky është shumë relativisht e viktimë, shumë sipërfaqësisht është viktimë. Pse? Se në dunjë e ka mytë, pa hak. Po na konsiderojmë se qëky njeri, edhe mos me e pas mytë kënë, në qatë moment kësh vdek. Se kohën e gjelin e ka të caktum. Po qëka i ka ndodhë këtim, asani, kësi viktim, shko në gjennet. Do më thonë, s'ko ka viktim, ko ka përfitus. Viktim, ko ka, kë i cili e ka bo krimen. Kë i cili ka vra, kë i cili ka vjedh, kë i cili kështu. Ose nëse eventualisht s'ka të bëj krimi me s'ka të bëj krimi me efekt kalimtar, për shembull pimja e alkoholit, vëzhvetit ja ban, atëherë edhe në këtë rast është edhe zullumqar, edhe viktim vetë njëriut. Për këtë arsye, Allahu i madhruar, kur ka folë për nefsin e insanit, për nefsin, dhe më thonë, për veten, për personin, për egon e insanit, që ka thonë? Leha ma kesebet, wa alejha me ktesebet. Ati i takon qka punon për mirë, edhe ati i takon për gjithësia qka punon për keqë. Do thonë, qka të bënë, njëri e ka për vete. Një pytje e cila në mjërë shumë të natyrshme, mundët me në ardhën mendje, të e pas parasysh prap atë faktin, që e nisën biseden, innehu kena dhalume në gjehula, njëri ju është shumë zulumqar, edhe është shumë ignorant. Edhe është shumë e vërtet që, po mendoj, zdo njoni pej neve e ka të gjithë një orë, një gjatë tilë, sa e rëmsojmë diçka të re, e kuptojmë se jemi, ose se jemi konë, ose e kuptojmë realitetin e ignorancës tonë. Për shembol, kur se din një lami, një shkencë, një disciplinë, diçka, ti se din sa ignorant je për qëta. Kur t'ja njësë me mësu, thu ku, sa seni Coca-Cola, që se pas na ditë, une. Gjithë mund që ishtu ashtë, sa ma shumë të mësojsh, ma shumë e mërvesh se ka gjanat cilat nuk i din. Me një fjallë, informohesh për realitetin e gjendjes tone. Sa ma i drejt mundohesh me u bo, e shesim ma vështirë masa ne i bohat. Pse? Për arsye se dënë me e matë një gjo e cila do të me u matë me tona. Aty një kilogram ndoshta edhe nuk qënë pesh. Mirë po ti kur e din se duesh me konë 100% i drejt, tani jo një kilogram, edhe 10 gram janë të rëndësishme,
e thu, subhanallah, në 5 tona, qysh me mujtë me konë i drejtë me, qysh me mujtë me konë i drejtë me 10 gram. Dhe më thonë, e shë vetën tonë se drejtësia absolute për njeri unë është e pa arritëshme. E pa arritëshme për me apliku vetë, edhe e pa arritëshme njëkosisht për me e përjetu ose për me përfitu prej saj njëtën e kësaj bote sidomos, për arsye se drejtësia në një farë mënyrë është edhe atribut edhe emër i Allahut fuqiplot, e Allahu krejtë që ka cilësit e veta, i ka absolute edhe patmeta. Kur themi për shembol, Allahu dëgjan. Kjo është një cilësi, një atribut që Allah Azzurgjel e ka pa kufizim edhe pa kurfar të mete. Edhe themi njëri ju dëgjan, njëri ju sheh. Po, amë, qka dëgjan njëri ju? Tashna për shembol, vetë fakti që unë do të me folë, me ngritë pak zonin, plus me u shërbyme, me pajisjet nëryshme, e vrejmë se na jemi aftësinët dëgjumit e kemi te i maset kufizume. Aftësinët pamit mos flasim, natën do të me dhejzë drita, për nëryshme nuk shojmë, për te i murit qështu ashtë. Edhe të drejtësia qështu jemi, jemi shumë të kufizum, jemi shumë të kufizum. Atëherë qka do të me ba? Edhe këtu përgjigja është e thjesht edhe e leht, të e pas parasysh një dëvërtet parimore, që Allahu e ka promovu fuqishëm në Kur'an, la ju kellifu Allahu nefsen illa usaha. Allahu nuk e ngarkon, nuk e merë në përgjithsi, nuk e obligon, asken për te i mundësive të tia, gjithmon të e pas parasysh që këtu mundësi konsiderohet maksimumi i mundësis, jo thjesht veçhajt, u munova edhe nuk i adola. Edhe kur është në pyetje drejtësia dhe korektësia, Allah i madhruar ka të regu se drejtësin absolute ne nuk mundemi me e arrit. Për arsye se në gjdo gjoj jemi të mangët, edhe në drejtësi detyrimisht kena me konë të mangët. Për këtë arsye, kur fletë në surën e Nisa, kur fletë për jetën në poligami, njëri ju, i ka 2 gra, 3 gra, 4 gra, thotë Allah i madhruar, edhe pse drejtsin e kërkan. Drejtsia është kosht, thotë, martoni 2, 3, 4, me kosht që të bani drejt, nëse zbani drejt, atër e vështë një. Po, në tjetër ajet, thotë, velen të stëthia u, en ta adilu, bejnë në nisa e velo harastum, thotë, në mes grave dhe në mes familjarve, në përgjithsi, nuk keni mundësi me u bo 100% korekt, edhe pse keni dëshirë me e bo një gjatë tjil. Dhe më thonë, njëri ju me evlatë të vetë, njëri ju me vlazënë të vetë, njëri ju me shokë të vetë, njëri ju me komplet njerës që qëndrojnë për balti edhe juridikisht kanë status të barabartë. Me gjitha te, e shese sa i pa drejt njëri ju mundet me konë, ose sa fështirë e ka me konë i drejt edhe korekt. Në surën El Enam, në ajetin 152, Allah i madhruar thotë, o u fulkejle o el mizane bil kist, la nuk elli fu nefsen, illa usaha. Thotë përmbusheni peshojen qoftën në mas, qoftën në pesh, me drejtësi, bil kist, me drejtësi, maksimumin e drejtësis. Ki me matë diska me kilogram, mos thuj ti valla, ajtë se 5 kila i lype, 50 gram mango, ose kështu me rrasë, subonomi, ja, moshe mirë. Ose me mas, ose me qka do qoftë. Mirë po thotë, la nuk elli fu nefsen, illa usaha. Mirë po dhije nëse kërkan nuk e ngarkojmë për të i mundësive. Ardhja e qësaj shprejhje, mas që ti urdhni, si kur në jep me kuptu se ju mundoni me u bot drejt edhe pse mos e arrit që të 100% e drejtsis, atëherë maksimumin e mundësive të juja, pjesa tjetër nuk keni përgjithsi për ta. Pra, nëse pa dhijen tëne, ty së të ka punu peshorja mirë, ose pa dhijen tëne e ke bo një gjo, nuk ki përgjithsi për atë, për arsye se e pranojmë edhe e dim se nuk mundemi me qenë absolutisht të drejtë. Nuk janë veç sjelljet, nuk janë veç marrëdhëniet, allëshverësh, shitja, blerja, mora hoa, ma kthej borxhin, ma boni. Nuk janë veç këto që Allah i madhruar e kërkon drejtësinë. Jo, edhe qëndrimet fillimisht, edhe bindjet, edhe qëndrimet, edhe fjalët, edhe çdo gjë që njeriu përballet me të njëjtën e ti, çdo gjë duhet jetë e ngritur mbi këto dy baza, mbi bazën e diturisë edhe mbi bazën e drejtësisë. Para mendoni çka thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, thot el qudatu thalatha.
Ata që gjykojnë mes njerëzve janë tre lloj. Ska të katërt, veç tre janë. Thot, i pari është ai i cili jep vetës kompetencë me gjyku, me da drejtësi, ose me pleçnu, qysh dush thuj, a mës haber s'ka qysh bëhet ajo punë. Nuk din qysh da drejtësia. Thot, ky ka me shku në xhehenem. Lloji i parë. I dyti, thot ai i cili e din qysh është drejtësia, mirë po i shmanget drejtësisë. Do thënë, e din qysh është haku, mirë po për shkak të kajtës, për shkak të interesave caktume, për shkak të urrejtjes ndaj filanit, do thënë mundet me pas justifikime të ndryshme, edhe ky për shkak se vepron pa drejtësisht, edhe ky shkon në xhehenem, edhe i treti është ai i cili e din drejtësinë edhe vepron sipas saj, e ky do të jetë në xhennet. Para mendo, ndarja e drejtësisë ose gjykimi veslafe ka. Në çfarë do sistemi, kur e qëtë vetën njëri, kur e qëtë vetën në pozicionin e gjykatësit, aty veç fjalë ka. Ti çka ki me thonë, valla qështu, ti çka ki me thonë qështu, qështu, drejtësia qështu, tak, shkani. Që kjo laf e qënë njërin në gjennet, ose e qënë njërin, në gjehenem. Ose, Allah i madhruar, na e ka ndalu në përgjithsi me folë, çka do qoftë pa dije. Do thonë, kjo është shumë parimore të muslimani, që me i dhonë vetës guxim edhe drejt, që me folë, çka do qoftë, për çfarë do teme qoftë, pa dije. Në surën El Isra, në ajetin 36, Allah i madhruar thotë, wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Mos ju qas asaj për cilën nuk je dituri. Dhe më thonë, mos merë me punë që si din. Mos falë, mos e qitë vetën që me të një dikush, me të një na ignorant, thotë kuku, kjo alamet djetari, koka, andë vërtet, si jetu ditë, mos jep vetës drejt me folë për gjanat cilat nuk i din. Inna sema, wal basara, wal fuada, kull ulaike kana anhu mes'ula, dije se vërtet, Allahu ka me të pyet për atë çka ke dëgju, për çka atë çka ke pa, për atë çka ke mendu, për të gjitha këto, kime dhon logari. Në surën El Araf, në ajetin 33, Allahu i madhruar thot, inna ma harrama rabbi el fawahisha, ma dhahara minha o ma batan, thuj o Muhammed, Zoti jam i ka ndalu punt e ndyta, ato që bojen haptasi ose që bojen fshehur azi. Wal ithme, i ka ndalu edhe mkatet, wal baghje, edhe zulumin, bi ghejri l'hakt, pra që bojt pa të drejt, wa antu shriku billahi, malem ju nëzil bihi sultana, e ka ndalu rëpëtësisht edhe t'i bani Allahot shirk, për çka s'ka argument, wa antekulu ala Allahi ma la ta'lemun, edhe që të flisni për Allahun atë që nuk e dini. A, që kjo është një sprovë shumë e madhe për njerëzit në përgjithsi, por për muslimanët në veçanti. Për çfarë arsye? Për arsye se njerëzit shumë shpesh flasin për Zotin pa ditë. Shumë shpesh. Muslimanët në përgjithsi i njim të folë, që do me thonë me folë për Zotin ose me folë në emën Zotit? Në emën Zotit është të folë aji cili fletë që kjo është halal, që kjo është haram, që saj du të mja bot qështu, që saj du të mja bot qështu, që kjo falet qështu, që kjo regulohet qështu, që kjo zeqat jepot qështu, që kjo agjerim bot qështu, prishet, sprishet, ndrejqet, sëndrejqet, krejt që to janë me folë në emën të Zotit. Pse me folë në emën të Zotit? Për arsye se të autorizumit e drejt për drejt, prej Allahot fuqiplot kanë qenë pejgambert. Ata kanë qenë edhe të mësum drejt për drejt prej ti. Për që ata, kur flitet për pagabueshmërin e pejgamberve, pejgamberti nuk është njerëz, a o qështo, sigur na, a kam bo gabime, kush dinë me më kalëzoa, a kam bo pejgambert gabime? Kam bo gabime, qëfar gabime kam bo? Gabime të rëndom ta, edhe pse ato lëshime, dvogla kanë mujtë me konë, por s'kan bo gabime në komunikimin e shpalljes, në kumtimin e shpalljes, që do me thonë, ne mëndë Zotit nuk kanë folë pa dije. S'kan dovë pejgamberi me folë diçka ne mëndë Zotit, cili da? Pe Ademit a.s. dhe të Muhammedi s.a.s. me folë në mënë Zotit diçka dhe mësë me konë që ashto. Qëtu ka qenë pagabu e shmëria e tyne. E që kjo është interesant, që ato tjerat, ata e në konë njerëz, Allah me padasht, pejgambert pagabu shumë kështë qumë e lek, po nuk o konë kështu. Tash, këtë vërtet na duhet me e qitë në terenin tonë. Na si njerëz tash, asë jemi të mësundë drejt për drejt prej Allah. Pejgamberti në konë ulema, s'kam pas nevoj me shku në shkollë, qërësa interesant,
Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem s'ka shku në shkollë, s'ka ditë as me shkruar as me lexu. A mu ka qenë më i dishmi i dunjas? Pse? Se Allahu e ka mësuar drejt për drejt, në mënyrë të mrekullueshme. Na kemi nevojë me shku në shkollë, kemi nevojë me lexu e me mësu. Pse? Se mos më i bëj këto na jesim ignorant atë 100%. E tash paramendoni njëri i cili s'ka mësuar, edhe s'din, mu që me folë për diçka që s'din, kjo shumë e rrezikshme. Pse? Se po e qetë vetën një pozicion ku ti me thonë diçka për Allahun pa ditë. Ndërsa njerëzit e mdhej, dietarët e mdhej të islamit, shpesh herë kur janë pytë, nuk kanë hezitu me thonë s'di, ose kur dikush i ka thonë, qysh mërë ti alamet, alamet hoxë, alamet dietari, po thonë s'di, thotë cila tokë manë mu edhe cili qilë umbullon mu, me bo me thonë për Zotin atë që nuk e di. Madje ata, dikuj mundet mi u dokë që e kanë shtërëngu pa ven, nuk kanë leju, nuk ja kanë leju vetës, as edhe me hamendësu, kanë konsideru se nëse tu hamendësu ja qëllon, ke i në gjuna. Do thonë, spedin një sen, po tu folë, ja qëllove, qashtu u konë? Gabim ashtë, edhe gjuna ashtë. Pse? Se edhe mundësia për me gabu është evidente. Pra Allah i madhruar në gjdo gjo po e kërkon prej neve luftimin e atyune dy gjendjeve fillestare. Me e luftu ignorancën edhe me e luftu padrejtësin. Ignoranca luftohet me mësim, padrejtësia luftohet duke e pasu udhëzimin e Allahut fuqiplot, për arsye se hewaja, ose hamendja, ose epshi, ose dëshirat, ana e erë të njeriut është ajo e cila e shtin njeriun me u bo i padrejt. Po kthejna prapë te ajeti i surës El Ahzab, që thash e fillum me te edhe do të përfundojmë me te. Allahu i madhruar kur flet në këtë ajet, në ajetin 72, inna aradnë lë emanete, ja kemi ekspozu ose ja kemi ofru emanetin qijejve, tokës, bjeshkëve, e ato refuzun me e bardh edhe u friksun prej ti e mori njeriu, inne hu kene dhalumen gjehula, ishte shumë zulumqare dhe shumë ignorant. Me njerë mas kësaj, Allahu i madhruar të regon se qysh nda njerëzit në dy kategori, varsisht prej asaj qysh e te i kalojnë këtë sprovën e ignorancës edhe padrejtësis, flet në jetin 73, liuadhib Allahu el munafiqine o el munafiqati o el mushrikine o el mushrikat, o jetub Allahu ala el mu'minine o el mu'minat, Allahu do t'i ndëshkoj munafiket edhe munafiket, mushriket dhe mushriket, ndërsa do t'i falë besimtarët dhe besimtaret. Dhe po thonë, që kjo gjendja fillestare, kur të fillon me evoluu, i prodhon dy kategorit njerëzve. Ata cilët Allahu ka thonë do t'i ndëshkoj, pra ata cilët do t'dështojnë, edhe ata tjerët cilët Allahu ka thonë se do t'i falë, e ata janë besimtarët edhe pasuesit e udhëzimeve të Allahut fuqiplot, për shkak se e kanë pasur rrugën e drejtësis, ashtu sikur se Allahu pret prej tyne. Kjo ishte një, me thonë, një hymje në konceptin e drejtësis, cilin inshallah do t'a vazhdojmë në takimin e ardhshëm me lejen e Allahut fuqiplot. Në aboni halal se u konë edhe pak ftoft sonte, po jo për fajin ton, ose për mungesin e kujdesit, po për shkak të rrethonave, kështu që Allah jo është përbleft mundin, sakrificën edhe vetmohimin që ndrut kësisoj, nëse ju do këtë që ju majta shumë, atëherë ju kërkoj ndjes, nëse keni pytje urdhënoni, une po i ledzoj dheri sa të merë dikosh guximin me bo pytje kështu. Po i lexoj këtë pyetje. Thot në ajetin 62 të surës Al-Baqara thuhet, vërtet ata që besojnë, ata që ishin jahudi, krishterët, sabejët, kush besoi prej tyre sinqerisht Allahun dhe botën tjetër dhe bën vepra të mira, ata kanë shpërblim te Zoti. Është fjala për ata që kanë vdekur para se t'ju vijë Muhamedi alayhiselam me udhëzim, Allah ju shpërbleft. Jo, është fjala për ata që kanë qenë të ktill e pastaj kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, ata kanë besuar atë që ka kërkuar Allahu i madhruar prej tyre. Thot alejohet që dy rekate të falen me dy njete, si të tahijet e mesgjit dhe sunet të namazit jacis, Allah është përbleft. Besoj që po, sidomos të na filet në përzithësi, dhe më thonë qështja e njetit është bajgje e gjanë. Të na filet, qështja e njetit ka luft, që thojmë na. Për deri sa të farzi, njetit do të me qenë strikt. Alejohet me dalë në fotografin për fundim të fakultetit vajzat e mbuluara, tash se cili ja bon vetës pytjen qka posynohet me qita. Për shembol,
pse shkon në fakultet, se ki qef me u arsimu, ki qef me u diplomu, me u aftësu për një punë cilën ki me e bota. Ashtë pytja, është e njëta, pse me dalë në fotografi për pano, për shembol, edhe aty e ki përgjigjen a lejot, as lejot. Prej cilës kohë mundëm të lexoj surën kef ditën e gjuma, mundë është prej se ta falësh sabahon, apo në me lexoj surën kef kër je me cikël mujor, nëse e dim përmendësh munësh, a nëse nuk e dim përmendësh, dhe më thonë mushafin zbon me e prejkë në atë gjendje. Dihet, i trimat zakonisht nuk bojnë pytje, Allah është përbleftë shumë. Ha? Selam alaftullah. Po kom qef me të një, që ka po thunë se s'po të një, vallaj. Shumë njerë, shumë njerë, shumë njerë, shumë njerë, shumë njerë, shumë njerë, po? Po, haram pe di, haram pe baj. Po, po. Ata kanë dy lloj probleme mundën mi pas, Allah e dinë mas mire. Ajo e di të ta nuk është sa duhet e sakt. Sa i me po me edit që din ti, për shumë ti e falë namazin, filoni se falë. Ti thune, pse falë na unë, thu se e di që e kom farë. Edha i thot, edhe unë e di, po qesë po falë na. A i sështu e di, se me edit si ti edha i shë falë. Kjo është njona, do më thonë, ajo e dija e tyne, është e mangë të zbe. Mërët me konë tjetra, po pedi, po si jam interesu më umar me këtë punë, kjo është halama e rëzikshme. Me gjitha të të dyjat janë defekte edhe smundje me cilat do të me umarë. Njoni ka munges bindje i vyn informata ma shumë, a i tjetri ka munges bindje i vyn zemrën mja trajtu me lim edhe me letër gritë, se jo me sharë edhe me sakitë. A din, tu elmu deri t'i gjinët, dhe më thënë aja që me i flajtë, prap udhëzimin betet në dorën e Allahot, mos të pretendojmë na që, e vëlla si t'jomën e mjeshtër i mira, i ka mjanizmë falë, ja. Po, na e bojmë punën tonë, e Allahot është aji cilë e lëshën rahmetin e verë.